Në kohën kur më së shumti flitet për integrimin evropian, për lidhje me miq të fuqishëm ndërkombëtar, për buxhet zhvillimor, për përkushtim qeveritar e të tjera si kjo, midis protestave që shihen gati në secilin sektor, kemi në dorë edhe një peticion i cili për nga përbajtja dhe kërkesa është në fakt e vërteta e madhe e suksesit këtij pushteti. Banorët e fshatrave Zllatar, Dardani dhe Mirosalë të komunës së Ferizajt nuk kanë pasur dhe ende nuk kanë mundësi të shohin transmetimin e radio-televizionit publik të Kosovës, por as edhe televizioneve të tjera, sepse nuk është i shtrirë rrjeti tokësor. Këto fshatra gjenden 48 kilometra larg nga ndërtesa ku gjendet qeveria. Kosova është disa mijëra kilometra katror dhe qeveria në fjalë ka marrë përsi për të shtroj kryq e tërthor me asfalt autostradash, ku banorët e fshatrave si Zllatar, Dardani dhe Mirosalë nuk do të kalojnë mbase asnjëherë. Tani po lexoj tekstin e peticionit. Ne, banorët e fshatrave Zllatar, Dardani dhe Mirosalë të komunës së Ferizajt, me vetë dije dhe vullnet, kërkojnë nga Kuvendi i Republikës së Kosovës dhe nga Komisioni i Pavarur për Media që t'i marrin masat për shtrirjen e rrjetit tokësor të valeve radio-televizive në fshatrat tona. Që nga pas lufta nuk kemi pasur qasje në sinjalin e televizionëve tona nacionale. Ne jemi të privuar nga drejta për t'i shiquar televizionet tona nacionale. Mungesa e sinjalit është shkelje flagrante e të drejtës sonë për informim. Nga një përlogaritje e bërë, vetëm ne banorët e këtyre tri fshatrave kemi paguar për RTK-n 37.638 euro, ndërkohë që asnjëherë sinjali i televizionit ton publik dhe i televizioneve tjera nacionale nuk ka arritur në shtëpi tona. Nuk është normale që sinjalet e televizioneve nga Serbia e Maqedonia arrin deri tek ne, kurse jo edhe televizionet tona. Kjo për ne është papranueshme. Kemi reaguar shumë herë, por jemi shpërfillur nga institucionet përgjegjëse. Por me sa jemi në dieni, këto nuk janë fshatrat e vetme, edhe në Bistricë, Kosovë e Cëraj, sinjali i televizionit ton nuk ka shkuar asnjëherë. Zoti Kryetar i Kuvendit dhe ju përgjegjës të Komisionit të Medias, ju bëj thirrje që në emër këtyre banorëve të këtyre fshatrave, duke qenë se qeveria e Kosovës nuk duket se ka vëmendjen për të dëgjuar,